ministri dhe majoranca në mënyrë shumë të prerë nuk ndërhyn në problemet të brendshme të opozitës dhe unë jam i detyruar pavarësisht nga respekti përgjithshëm që ushqej për të gjithë opozitën, në çdo rrethan jam i detyruar të negocioj parazgjithash dhe i kushtëzuar me partinë kryesore të opozitës. Unë respektoj të vendimin e çdo njeriu, por unë personalisht do të negocioj dhe negocioj me partinë kryesore të opozitës. Kjo është një zgjedhje që deputetët kanë bërë dhe unë respektoj çdo zgjedhje.